Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju, sot një ditë e martë, dhe tashnon 7 maj për vitin 2024, deri në orën 9 mes bashku. Pa tjetër, titër kërësorë të gazetave, do të komunikojnë se të konë temës së ditës, dhe kemë si, nështë edhe taj që nuk e dhe ndje një mendim, të diskutojmë sërish si fokus kryesor tragjedin, pra që është regjistruar në Shkodër, me gjithë komponentët dhe mbi gjitha si mund parandalojë ngjarje apo tragjedisja e Shkodrës, diskutimet e për çështje problematika nga më ndryshme pa tjetër. Lëvizja e mjeteve me interes në mëngjesin e sotëm, jemi ditë e martë, dhe dishmi ishte pushime dhe gjithë vrulli, pra, dhe mi kjo e martë do të shndrohet në një të hënë. Për trafikun, kështu që me Eldin nga Taksi Lux Albani, do të kemë nësi të marim detajet dhe le të themi këshillat, sugjerimet, çfarë segmentesh përdorim dhe çfarë jo. Por së pari, më njëherë pa humbur kohë, pasqyrë në shtypit, në gazetën Panorama shohim numrin e kësaj të martë. Zhvillimi kryesor ka të bëjë me skemën e pensioneve, flet eksperti. Skema e re e pensioneve, pse duhet kujdes me rritjen e moshës? Intervista, Eduard Gjokuta i zbulon bisedimet e qeverisë me ekspertët e huaj që janë thirrur për të realizuar korrigjimin e skemës së pensioneve. Sipas ekspertit, kriteret për vitet e pagesës së kontributeve në Shqipëri, krahasuar me vendet e zhvilluara, janë 5-6 vite më shumë për pensionin e plot, si dhe 2-3 vite më tepër për pensionin e pjesëshëm. Çfarë synohet në reformën e re? Mund lexoni në faqet 6 dhe 7, sepse besoj që një pjesë të mirë u intereson. Pra, skema e pensioneve dhe pse duhet kujdes me rritjen e moshës, zbulon Eduard Gjokutaj. Ecim më tej, Rama më 12 maj në Athinë, thirrja për shqiptarët, mezi pres të takohemi me krenari të madhe me të gjithë ju. Kryeministri mbledh sot grupin e Partisë Socialiste, pra grupin e deputetëve dhe të ministrave, dhe deklaron prezantojmë një nismë të re kombëtare. Në këtë foto është kryeministri Edi Rama, pra dal ditën e djeshme, sepse ai postim është bërë ditën e djeshme. Kalojmë në të tjera zhvillime. Zbardhet dosja, rrëfimi i babait të Alma Arrazit, erdhgysi, kur krijoi lidhjen jashtëmartësore, harroi familjen. Çfarë kishin parë fëmijët? Tragjedia me 4 viktima në Shkodër, çfarë fiksuan kamerët e sigurisë, vetë flimi për shkak të tradhtisë, ku nati mohon dhunën. Mirë në foto për është Alma Arrazi me 3 fëmijët dhe në këtë foto tjetër është Edisoni, vllai i Erdhgys Arrazit. Bashkim Zeneli, në nënshkrimi kapitullimit në Reims, zbulohen bisedimet sekrete. Masakra, autori dyshuar mohon vrasjen e të moshuarve, flete dhe gruaja me slotësh. Mbetemi nga gazetën Panorama, listat testi për licencën, emrat e 362 mësuesve të gjuhëlidhërsisë. Rubrika dosier histori, në titin hapësirë në fakt shpesherë vjen nga gazetën Panorama, që do të thotë mund të lexoni në faqet 16-17. Debati sekret në mbledhjen e Komitetit Qendror të PPSH-s, Enveri, Mehmeti ishte ministër i brendshëm, por u bë tradhtari i fliqur. Isai na akuzojnë se i prem gjuhën Kadri Hasbiut. Siç e theksova, mund të lexoni më tepër pra në brendësi rubrika dosier histori. Kalojmë tek opinionet e ditës. Një princ që në buzqesh shkruan Rudolf Marko. Nga Laila Përnaska keni mundësi të lexoni, shëndeti i gruas nuk është thjesht çështje qëndrimi pro apo kundra. Dhe nga Gron Loci, vizita provokuese e presidentit Xi Jinping në Europë, në Francë, është ndalur presidenti kinez. Mirë, këto ishin gjitha zhvillimet dhe materialet nga gazetën Panorama në numrin e kësaj të martë, për datën pra 7 majt vitit 2024. Lëm pas këtë përditshme, zhvendosemi me gazetën Tema. Në fotun kryesore të së cilës është Erion Veliaj, kryetari Bashkisë Tiranës. Shohim edhe shkrimin që shoqëron. Flet Erion Veliaj, e vërteta e takimit me Shkëlzen Berishën, cila është, lexoni në faqet 4 dhe 5. Dikur na lodhnin kur i thirrnim në prokurori, sot rrin gati tu. Ish prokurori, spak po thyen turint politikanëve të paprekshëm.
Ish prokurori Shkëlqim Ajdari foli lidhur me punën që prokurori e posaçme pra SPAK po kryen me vënjen nën hetim të politikanëve të cilët dikur konsideroheshin të paprekshëm. Pra dhe zëri Ajdari thotë që dikur na lodhnin kur i thirrnim në prokurori, sot rinë gati tu. Familja e Alma Arazit, ajo pa videot e 18 vjeçares në telefonin e burrit, rrëfimi tronditës si babaj të Almës. Çfarë u kanë parë sytë atyre fëmijëve? Vajzës i thosha, lëre dhe vazhdo jetën tënde, por pa disa detaje nga ngjarja e rëndë regjistruar në Shkodër që ne do të vijojmë dhe sot ta trajtojmë si temë dite. Relacioni i sigurimit se si u përgjuan bisedat e familjes së Kadrias Biut në banesën e tyre në qytetin e Kurbneshit më 11 prill të vitit 1985, ditën e vdekjes së Enver Hoxhës. Rubrika dosier në faqet 10-11. Shohim të tjera materiale, demokrati i famshëm, jemi ku thërret Qameti, Rama ka lindur me këmish me këtë opozitë. Në fond është Ilir Vrenozi, një nga personazhet e famshëm të rrjeteve sociale, pra, dhe më tepër më lexoni dhe në faqen 4. Antena brenda familjes, mulit i rikthehet shqetësimi për takimet e Zenit me Lalin. Gazetari i Rai 3, kam shkëmbyer mesazhe me Ramën brenda muajit investigimi 2 për Shqipërinë. Opinionet e ditës me Robazë shkruan, pse i duhet i shkarkuar Gabriel Escobari Albin Kurtit. Gabriel Escobari është i dërguar i posaçëm i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor. Nga Eduard Zaloshnja mund të lexoni, opinioni i Tiranasve për politikanët kryesor dhe votat për partitë respektive. Dhe Sadam Meta i shkruan, nuk e kanë me yllin, kanë hallin e babit të Zenit. E lëm pas edhe gazetën Tema, sepse përfunduam çdo material që pasurim në faqen e parë në këtë të përditshme, vijojmë njëherë pas një shtypit me gazetën Dita. Zhvillimi kryesor në gazetën Dita vjen nga Bedri Islami dhe Miro Baze, ne do shohim konkretisht, spari duke pozicionuar gazetën, histeria anti-Veliaj, pra ky është zhvillimi kryesor nga Bedri Islami dhe Miro Baze, histeria anti-Veliaj. Çfarë ndodhi 24 orët e fundit mes televizionit të Berishës dhe televizionit të djalit Aleksandr Meksit? Çfarë fshe kërcënimi për të publikuar milionat e qeveris nga i cili më pas u tërhoqën? Të qash apo të qeshësh, kur një kanal që ka në themele fëmijët e djegur të gjallë në Gërdec, përdoret si tribun antikorupcioni dhe armë shantazhi. Kjo opozit nuk është reformuar, ajo është deformuar dhe asë që kandër mund të reformohet, nëse nuk ndëron mendje dhe bilbilushët e saj politik, kur nuk do tjetë në pushtet. E përsëri, fajin nuk u ka erion Veliaj, të cilit i janë turur me kuq e me maç. Faqe 2, 3 dhe 7 për histeria anti-Veliaj, zhvillimi kryesor i gazetës Dita në numrin e kësaj të martë. Lexoni në faqen 4 dhe tabelat në faqen 13, sondazhi për Tiranën dhe çfarë pritet sot në mbledhjen e pazakont të thirrur nga Rama. Statistika dhe shifra, shumica dërmuese e simpatizantëve të kryeministrit Rama simpatizojnë edhe kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliajin dhe Ana Siltas. Shumica e simpatizantëve të Ilir Metës simpatizojnë edhe Sali Berishën, por vetëm pak simpatizantë të Berishës simpatizojnë edhe Metën. Skanoni barkodin, video dhe audio, një 17 vjeçare shkaku i tragjedisë makabre në Shkodër. Ecim më tej. Dokumentet sekrete, au dërguan 4 ton ar nga Tirana në dy bankat të Zvicrës në vitin 1990. Pra, au dërguan 4 ton ar nga Tirana në dy bankat të Zvicrës në vitin 1990. Misteri që mori me vete Ramiz Alia, shkresa që kërkonte sigurimin e vendit në avion për ngarkesën e habitshme mban firmën e ish drejtorit të Bankës së Shtetit, njëkohësisht një nga antarët e byros politike. Më tepër mund të lexoni pra në brëndësi vinte në faqet 16-17. Ekonomi, çfarë është raporti varësisë së të moshuarve dhe sindikon tek pensionit? Çfarë shkakton në nivel ekonomi raporti varësisë
dhe pse një nga pasojat lidhet me pensionimin. Letrat e lexuesve sindikoi besimi fetar pas viteve 90. Tregu i shtëpive të huajt blen 26% të pronave në Shqipëri. U përfol shkarkimi, dash për Departamenti Amerikan Shtetit hedh poshtë lajmet për Escobarin. Rubrika shëndetit, problemet e shëndetit në moshën e tret. Ishin gjitha zhvillimet edhe për gazetën Dita. Kalojmë këto momente me gazetën Shqiptare. Shohim zhvillimin kryesor në gazetën Shqiptare. E kemi në ekran. Escobar, për bëhet fjalë Gabriel Escobar, largohet nga Ballkani. Shtetet Bashkuara të Amerikës deklarojnë do të marrë detyrë tjetër. Departamenti i Shtetit, bashkëshortja e tij nuk ka marrë fonde nga Serbia. Zëri Amerikës, transferimi procedurë normale, si janë vërteta raportimet për lidhje me serbët, i dërguari shëbave për rajonin do të marrë detyrë tjetër. Mirë, në foto është Gabriel Escobar, zëvendës ndihmës sekretari Amerikan i Shtetit, e njëkohësisht i dërguari posaçëm i shëbave për Ballkanin Perëndimor. Opinionet e ditës nga Ben Andoni mund të lexoni zbrazja e Shqipërisë, amnistia, bardhi dhe liria e shtypit. Nga Laila Përnaska, shëndeti i gruas nuk është thjesht çështje qëndrimi, pro apo kundra. Në konflikt me Ramën, Veliaj s'ka për të ndodhur kur, s'është i vërtet takimi i me Shkëlzenin, normale të bashkëpunoj me Spakun, me Shkëlzen Berishën mund të jem shkëmbyer për herë të fundit kur kemi qënë gjimnazist. Tragedia në Shkodër, rrëfimi peshkatarit, nëna me tre fëmijët u hodhën në lumin Bun për shkak të dhunës, gjende trupi pa jeti vajzës së dytë. Autori i report në Raj 3, Ranuçi, me Ramën kam komunikuar me mesazhe, s'jam censuruar dhe as kam patur presione. Ngjarja në Dropull, akuzohet për vrasjen e çiftit moshuar, 69 vjeçari, nuk i kam vrarë unë, kërkojeni gjetë kë kriminelin. Atraksionet Travel of Path, Shqipëria, destinacioni mesdhetar, meritjen më të shpejt turistike në Europë. Nga shpendi Topolaj mund të lexoni, Pano Halko, intelektuali që nuk di të hesht. Dhe së fundi dokumentet ishtë përndjekurit lista e re me emrat e përfituesve. Nga gazeta Shqiptare, zhvendosemi kalojmë tek e radhës, është gazeta Telegraf. Do të kemë si që të shojmë dhe këtët përdiqme, me gjithë shka pasurat faqen e parë. Pa tjetër, por duke njësur me zhvillimin kryesor, pra me kryartikullin që e kemi edhe në ekran. Shqipëria ka humbur 7.7 miliard euro në një dekadë nga emigrimi. Pra edhe njërë Shqipëria ka humbur 7.7 miliard euro gjatë një dekade, që do të gjatë një 10 vjeçari për shkak të emigrimit. Në 10 vite, nga Shqipëria ka nikur rreth 150.000 punëtor, ndërtimi, hidraulik dhe elektricist. Rreth 55.000 shofer, kamerier e banakier, 35.000 bujq e blektor. Emigracioni ka përfshirë edhe largimin e trurit me 11.500 mjek infermier e punonjës në teknologjinë e informacionit. Krahasuar me ata që punojnë në Bashkimin Evropian, një shqiptar merr aktualisht gati 7 herë më pak. Vetëm për edukimin e një të riu me shkollë të mesme shpenzon 19.500 euro. Me një përllogaritje të thjeshtë, Shqipëria ka humbur mbi 7.7 miliard euro në 10 vite. Në fashën 9 mund të lexoni ndoshta edhe më tepër, por besoj që këtë zhvillim edhe më sa bëra me dia në fashën e parë mund të kuptohet thelbi. Dosjet e mikrokredive pas përmbaruesve 27 bashkinë nxorën në ankand pronat e qytetarëve në loj Mikrokredit Albania. Selia Shenjt, presidenti i Republikës Bajram Begaj, u prit në një audiencë të veçantë në Vatikan nga shenjtëria e tij, Papa Francesku. Shkollët pa internet, por Karçana i paguan me taksat e shqiptarëve 80.000 euro një klasë laboratorike, 4.000 euro një laptop. Kalojmë tek politika, rend pasur disa zhvillime nga politika. Turi në diasporë, Rama, me zi pres takimin me shqiptarët e Greqisë. Gjiknuri dhe manastiri Iliri inspektojnë punimin në shkollët e mesme.
Veliaj, unë kam shërbyer Partijës Socialiste dhe kam punuar edhe pas paleta, Celibashi, pro auditimit pavarur të pajisjeve të votimit elektronik. 619 vjetori lindjes erojt kombëtar Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, fituesi më i madh gjitha kohërave ndaj perandorisë osmane, ai renditet sot ndër 4 generalet më të mëdhenj të botës, ku zhvilloi 30 betejë, nga të cilat fitoi 29 dhe humbi vetëm një, atë të Beratit, beslidhja e Lezhës, kryengritja e Krujës, tradhtia e Hamzajt dhe varrimi në tempullin e Shëndojt. Në faqet 16-17 mund lexoni këtë material për heronjin ton kombëtar. Sociale, pabarazia me tatimin që rjep 29.000 profesione të lira. Mjeshtri i madh Sadik Mema, rëfimi ekskluziv, karriera sportive e delfinistit, kampion në pishinat e notit dhe trajningu si pasion. Flasin presidenti i Federatës Shqiptare të Notit, Agim Qiraku, figura e pupit, emblem, sinotar, por edhe trajner. Administratori Stefan Pinguli, Sadiku drejton jo si trajner, por si pedagog. Gara botërore e karikaturës. Karikaturisti Arben Meksi fiton çmim ndërkombëtar në karikaturë në Kroaci me veprën bashkëtesë dhe identitet. Mozaik dhe aktualitet, Meksi, ja sëmundjet më të përhapura në verë dhe si të përdorni specin për ruljen e tensionit të lartë të gjakut dhe kolesterinës. Kujtimet e profesor Skënder Luarasit për Qemal Stafën nga hartimi famshëm tek deklarata e Qemalit në hetuesin fashiste. Dosier Myslym Peza, heroi i popullit, figure ndritur dhe lavdishme, Adilaver Xhelili, kuçova në vitin 1970 ndër qendrat më të zhvilluara në vend. Nga Gazim Zilia mund të lexoni opinionin apo komentin me titull Gjëma e fshatrave të lumit të Vlorës. Klodi Stralla shkruan drejtësia dhe kërcënimi i gjyqtarit. E nga Gazeta Telegraf, së fundmi kalojmë në Panorama Sport. Marim zhvillime sportive të ditës, i kemi një këto momente edhe në ekran, edhe shojmë më konkretisht me futbolin në vend së pari, pa të që ka interes, sepse në luën edhe ndisht e fundit sezonit të regull, dhe në pas gjithë shka verdikte në kampionatin shqiptar për pjesën e sivër me titulli kampion Kupat Europës, do të përcaktojnë me një skem të re Final Four. E kemi gazetën Panorama Sport, Miloti, Vllaznia, kampione nëse s'do të ketë dëmtime. Ish drejtori dhe dikur sulmues i Shkodranëve dhe Tiranës, Sheh Egnatian, si më të mirën. Bërdariç do ketë vështirë për titullin, por s'kanë çfarë të humbasin. Najdovski mbyll sezonin, Halili pret një sforco nga Tirana për Final Four. Mbrojtësi e Maqedonas dëmtohet në gjuhë dhe humbet dy ndeshje të fundit të kampionatit, ndërsa presidenti zbret në fush për të karikuar ekipin. Editorialin nga Besnik Dizdari, skema që nacionoi lirin e shtypit. Presidenti Blu, Bardhi karikon Dinamon, vendi 4 në atakon ne. Partizani Murataj, titullin e fitojmë ne. Mes fushori beson edhe dhe kreu, kalendari na favorizon të ardhme në vendos me presidentin Demi. Basketbol meshkuj për balja 5 ditore, të uta thujen Vllaznin mes drithërimash. Shohim edhe zhvillimet nga futboli europian, gjysmë në finalet e këthimit, Mbappe kërsenon Borussian, shkon PSG-ja në finale. Champions League, ndeshje kthimit gjysmë finale, sonde për shumë përcaktohet ekipi parë finalist i Champions League për këtë edicion. Në mbrëmje sonde në orën 21 luhet Paris Saint-Germain Borussia Dortmund. Gjermanët kanë fituar 1-0 ndeshjen e parë. Nesër për të mëkurën në mbrëmje luhet në Bernabeu Real Madridi Bayern Munich. Ndeshja e parë është mbyllur në barazim 2-2 në Gjermani. Bayern Munich, Müller i druhet Realit si një mance me 7 jetë. Real Madrid, lum trofesh, Ancelotti Perez, dyshja e shekullit. Inter, Lautaro, Milito frymëzim, sjell Championsin.
mbrojtësin e ikje, 13 Milani, Teo u ka thënë po Bavarezve, pra Teo Hernandez i ka thënë po Bayernit të Munihut. Ishte gjithë shka dhe në Panorama Sport, e kjo ishte gjithë pasur e shtybit për ditën e sotme, numri kësajt martë e për datën 7 maj të vitit 2024.